të nderuar të lishikues për shëndetje, ja ku po takojmë sërish bashkë në programin doktorin në familje në ekranin e të vështatës. Sot së bashku me mjekun specialist tëftuar, do të flasim për së e djegjes dhe kujdesi që duhet të reguar. Besoj nuk ka person që nuk e ka provuar dhimje e shkaktuar nga djegja. Djegjet mund të vinë si pasoj rrymës elektrike, zjarit, djelit, lëngjeve të nëzeta ose lëndve kënike, të cilat dëmtojnë lëkurën duke filluar nga si përfaqe e saj duke shkuar në thelësi të indeve. Si pas mjekve, është mjaftë e rëndësishme mënyra dhe një sëndime së parë dërsa të arindima e specializuar, ndaj për të folur për djegje dhe kujdesin që duhet të reguar, kam tëftuar në studio doktorin e shkencave mjekësore Gzim Gjepa, mjekë kirurg plastik. Doktor Gzimi punon në klinikën e djegje plastikës pranë qëndrë spitalore universitare në, në Tereza, Gjithashtu, është pedagog i anatomisë normale në Universitetin e Mjekësisë në Tiran. Doktor Gzimi Mersevini në studion tonë. Falem dhe për ftesën. Ju keni një përvoj 30 vjeqare në lëmin e Mjekësisë dhe kryesisht me të djegje plastika dhe gjithashtu dhe si pedagog i anatomisë normale. Sot u flasim për djegjet. Qëfar është djegja? Kjo plagë që shpesh, bëhet kërcnuse për jetën e pacientit. Që në pjutin të uaj ka një kontradikt në konceptimin që bënë kushdo për djegje. Djegja nuk është plagë, është smundje. Uh, Djegja dëmton atë veshje që ka organizmi dhe mbron ho uh, homeostazën që i themi ne ekulibrat e brëndshëm të organizmit. Rridhimisht organizmi këthet në një uh, ujësjelës, ku gjdo gjë që merë e nëzirë jashtë në momentin e djegjes. Për këta arsye, djegja transformojt në një nga vës mundjet agresive që godet gjithë organet vitalet të organizmit. Ajo godet e, veshkat, godet mushkrin, godet trurin dhe shpesh kur ka për të mëdhaja janë këto arsyet që e qojnë të smurin në, në vdekje desha ta theksoj këtë sepse shpesh njerëzit mendojnë që është plagë dhe kalojnë në mjekime populore. A. Në një kohë që organizmi është i kërcenuar në Sëpse gjithë ta organet e ti. Sëpse ata shikojnë vetëm pjesën lokale, ku është djegur gjith... dhe nuk dinë se si ka jo ka avansuar, nuk dinë se qëfar probleme është që ka dhënë në të thela. Në Dhe kjo është ajo që populli e quan 20 dit avancim. Djegja ka vetëm 72 orë avancim për të treguar vetë vetën, por në kushtet e një trajtimi jo korekt, a i është majon betet kërcenuse për 3 dhe rin 4 javë. Djegja shkaktohet nga faktor të ndryshëm, andikojnë këta faktor në e curin e Kuptojt që agresiviteti gjithë një i traumës është a i që shkakton thelsin e djegjesë. Për shumë, një uj nuk mund të shkaktoj djegje të barabart me një vaj, një rezatimi djelit nuk mund të shkaktoj një djegje të barabart me ujin. Djegjet varen shumë nga faktori që i shkakton për shkak të thelsis, që uh, uh, të avancimit të tyre në dëmtimin e strukturave të lëkurës. Lëkura nuk është vetëm ajo që shofim si përfaqe, por avancon edhe në thellësi. Pra kemi një foto, mund të në nëndziri regjia ku të rëgot lëkura normale dhe një lëkur e djegur. Lëkura ka anekset e veta që esin dhe në nështresat superficiale. Janë këto rënjët e qimes dhe gjëndrat e lëkurës ato që po shpëtuan, realizojnë mundësin që djegja të mbylli plagën e vetë edhe pandërryrje kirurgikale. Dhe pandërryrje kirurgikale nëse pastaj dëmtimi vazhdon më tej, më thell, duke shkaktuar është një pamje, një foto tjetër, uh, avanson në indet më të thella, atere është e domos doshme në rrjurja kirurgikale dhe gjithë shka varen nga faktori i bjegjes, sepse kalojmë që nga lëngjet në lëngët viskoze si që zifti e tjere tjere, mund tjenë djegjet kimike që është acidrat dhe bazat që shkaktojnë. Që penetronë shumë shpejt. Uh, acidi ka një veti që bënë dëmtimin në moment, kurse bazat që janë ngëlqeria e të tjera avancojnë, këshu Edhe që duhet për... neutralizuar sa më shpejt jetë e mundur. Po, a ka një shkallë që vlerësonë agresivitetin e djegjes? Po, uh, janë shkallët e djegjes, Filimisht mund përmëndim djegje në mënsi përfajsore, që është djegja nga djeli, është një djegje shumë edhimshme, me shumë buj, por që nuk dëmë tomë thellë lëkurën. Dhe nuk ka vjeta, pasoja, nuk ka uhum. pasoja arin të djegë vetëm si përfajqe. Masaj vin djegjet më si përfajsore që mund të shkaktohen nga avulli ose e, edhe qëndrimet e gjata në djelë, që ku lëkura e djegur ngrjet në trajt flutska shumë të vogla. Pastaj janë djegjet ma agresive akoma që eshkolisin komplet lëkurën dhe kryojnë një flikten. Po deri në këto momente, ne jemi në shkallën e parë që është djegja e djelit uh -huh. dhe shkallën e dytë A dhe B që janë djegje që mbyllen spontanisht. Nëse pastaj avancojmë akoma më tepër, janë djegjet zakonisht me metalet të zeta, janë djegjet me lëngje viskoze të nëzeta, janë me lëngje yndyror si që është qumshi nga djegjet ma agresive, po, si do të mos për të mi, popullet. dhe në avancimin më të thellë është djegja elektrike, pasaj që shkatron jo vetëm lëkurën dhe indet në në të, por edhe muskujt dhe deri në kockë. Kur themi që kemi të bëjmë me një djegje të shkallës e letë dhe kur themi që kjo djegje është të shkallës e randë? Për aqë kosa, epiderma është e mbrojtur dhe sigurohet mundësia deri në shkallën e dytë bë që kemi të dhe sigurohet mundësia që djegja të shërohet vetë vetio në mënyrë konservative, kjo i hynë në djegjet e leta. Por nuk ka rëndësi, nuk ka ndonjë rëndësi vetë thelsia, um, uh, po ka dhe si përfaqa edhe djekjet e djeli. Si për kur është një sepërfaqe si e madhe, ka për me tonë, do shtë të po, po, gjëndin e përgjishme po, të organizmit. Po, po, për shumë, një djekjet e djeli, që uh -huh. përshim gjithë trupin, ka nevoj për lëngje. Uh -huh. Ka nevoj për lëngje që të dominosh, dhe lëngjet nuk duhet tjenë asë njerë pa kripra. Lëngu me i mirë që i propozojmë në të smurve, janë uh -huh. dhalat. Uh -huh. Dhala me krip. Banë edhe proteinën, edhe kripën, dhe nuk shkakton të vjela. Armiku nëmër një, i djegjeve për të shuar etjen janë lëngjet me sheqer, uhum. se shkaktojnë të vjella, për shkaktojnë të mozës të tyre. Ndërsa, në qovë se i kim pastajt shkalla e 2B, ku në ashtë gjveshur lëkura, ka parametra hospitalizimi. Uhum. Ka nevoj për të shtruar në spital. Parametra hospitalizimi në bazë të si përfaqes për një fëmi mbi 7-8% djegje të dytë bë dhe të tretë, pa tjetër fëmija duhet hospitalizuar. Bile sa bogër, më i vogël tjetë fëmia, aqë më pak, se në që kemi një foshnje edhe me 3-4% jemi të detyruar, ta hospitalizojmë. Ndërsa, për të rritur, zakonisht parametri është e 10%. Bi 10% duhet hospitalizuar. Pra duhet një kujdes më i math të këmijës. Po, këmijas. sepse mbi 10% të i rriturit dhe mbi 5% të fëmija fillojnë shregullime në organizëm që duhet mm -hmm. kompesojnë me antë të serumeve. Cilat janë masat para prake që duhet marrë në shtëpi kur ndodhë djegja, dërrisat në vijë ndima e specializuar? A, e, për këtë duhet e, kemi parasysh sepse në popullin tonë egzistojnë shumë vese negative. po përdoren që nga pasta e dhëmbëve, që nga Salsa. salserat, patate. që nga patate, deri dheu dhe e, këto bajgat e lobëve në i si e ka një arsye, ka nëzetsin, dhe si qdo flak, antagonistin e vetëm ka ujnë. Do me dhe në gjdo djegje është e detyrushme 10 dhe 15 minuta në bajt në ujtë të rjedhshëm, Uhu. që të ullit temperaturën apo faktorin termik dhe të mbroj sa të mundet indet që janë në nështruar. Mas kësaj, mas kësaj problemi dytë që do shfaqet gjatë ullëtimit është edema që shfaqet. është mirë që të përgatit e napa me uj me krypë, me shëllirë, që të mbështillet plaga për të ullur tensionimin dhe dhimbjet gjatë ulltimit. Dhe nëse ulltimi është i gjatë, është mirë të sigurojmë zbutjene si përfaqe së djegur nga tharja në përmjet vajit ullirit. Pra të lujet pjesa e plagës me vaj, me vaj ullirit, ullirit? Dhe të mbështillet me napën me shëllir me deri në uh, aritjen në qëndrën spitalore. Duhet kemi parasysh që këshila për trajtimin e djegve nuk duhet marrë nga farmacisti. Sepse ka konceptet të gabuara në Shqipëri edhe në farmacist, që është për shëmbull dermazina apo argentin sulfati, pomadat e argentit, janë të mira për djegjen. Po, pra dhe më Argent... kanë të gjuar një bivacin që du të ambajmë të gjithë në shtëpi në rastin e djegjes. Po, është, në tregun shqiptar është bivacina, tjeshtë ajo është një pomad bacitracine, neomicine, po bivacina që është në Shqipëri, se nuk e di se futemi edhe në qështi reklamash pas taj, nuk mund flasim shumë, po avantajin e ka të gjeli, është gjel, nuk është për matë, e nuk kryon në tharje të lëkurës. Por gjithë një... Ndështë të pasur dhe antibiotik... është antibiotik umbrojtës. Pengon mbrojtës, dhe infekcionit të zilohet. Kurse argendi vetë është uhum. faktor agresiv dhe përdoret në djegje të thella. thela. Pa. Pra ajo që njojmë si flamazin, dermazin, që farmacitës të të rekomandojnë për gjdo djegje, përdoret vetëm në djegje të thella, sepse është agresiv për indin që ka shpëtuar në momentin e djegjes. Tu të këmasat për andaluset doja të theksoja me të madhe paksa sa gjitha njerës përdorin akullin për të neutralizuar jo, të... Këtë... akulli është djegja tjetër që i shkaktojmë në përmjet pra, efektit krio, efektit të ftojjes. Pra du të afeksojnë që nuk duhet jo, të përdojnë jo, në mënyrë apsoluta. Edhe kur rekomandojnë akull për s'mundjet të ndryshme, ause kur ne si kirurg rekomandojnë akull për traumat, për... Uh, akulli i aplikojnë në një form të caktuar 10 minuta dhe rriqere kore në një orë. Uhum. Nuk mund të non-stop. Sepse non mund të përdojnë një djegje tjetër nga i ftojnë. Shkakton dëmtim. Edhe kur e në traumë në goditje për të ullure demat, nuk mbajt non-stop. Akulli mbajt 10 minuta rekore, njore. dhe e kore në një orë dhe përsëritet dhe risatik i efekti. Ja, më sëpam dhe një gjithë të rejësat. Shkuputemi për pak qasë të publicitet, qëndroni me ne. Jemi këthyrë sërish në pjesën e dytë të programi doktorin e familje në ekranin e të vështatës, me mua sot i studio i ftuar është doktor i shkencave mjekësore Gëzim Xhepa, mjek kirurg plastik. Doktor Gëzim i punon në klinikën e digje plastikës pranë Qendrës Spitalore Universitare Nën Tereza, gjithashtu është pedagog i anatomisë normale në Universitetin e Mjekësisë në Tiranë. Së bashku po flasim për kirurgjinë rekonstruktive dhe estetike. Në pjesën e parë të programit treguam dallimet midis kirurgjisë rekonstruktive dhe asaj estetike fushat ku aplikohet kirurgia rekonstruktive, kancerin e lëkurës dhe qëndrimi kirurgikal në këto raste, si dhe kirurgia estetike dhe qëndrimi aktual këndrej saj. Vëzhdojmë bisetën me doktor Gzimin. Doktor, uh, ju në tha që shpesh pacientët vinë të kjo dhe kanë kërkesat të shumëta, përsa i përket kirurgjis estetike, në të cilën mas ju mund të realizoni këto kërkesa? e kam theksuar gjithë një kudo që më shtrojt një pytje e til, që kirurgia estetike nuk është psikoterapi. Kirurgia estetike është ndërhyrje për të reguluar një form të të shregut. Jo qdo pretendimi, pacientit duhet dëgjohet nga mjeku. Mjeku duhet jetë shumë prudent të gjitë deformacionet anatomike, dhe si duhet ndëryrë për t'i korigjuar ato. Sa është mundësia për të kor korigjuar këto deformacione. Shpesh flasim mund të ketë të smurë që flasim për deformacione milimetrike, që ishe ose nuk ishe kirurgu estetik. Kjo është e kontra dikuar, sepse kjo e transformon kirurgjin estetike në një kirurgji droge, ku pacienti do paracitet për shdoj gjë duke kërkuar të bukurën tashma dhe jo duke kërkuar të eliminoj atë që nuk është normale të ajë. Jo anomali, se anomalia ka probleme funksionale, po dismorfin, gjdo dismorfi edhe kur s'ka probleme funksionale është mirë të ndërgjë. Në popull në i quajmë anomali dhe kur thjeshtë forma është <laughs> nuk është ta që bukurë. <laughs> Prendaj, këtu, Ka shumë pacient që mund të kenë një formë shumë të qregut dhe më tepër i shqetson prindrit për fëmijën forma e organit që ka, se sa vetë fëmijën për vetën e ti. Në rastet të tila ne e shmangin, sidomos për para pubertetit nuk kërkojmë të vëmë në stres fëmijën ka operacionit, kur a i nuk kanë djeshmëri psikologjike da, da jasaj që pretendon prindi, pambashqisht se prindi e, ka të drejt dismorfin që sheft jo, e fëmija. Nështë dhe moshë ndikon, duke u rritur kjo, nështë nuk shkon mirë? Jo, problemi është kërësisht psikologikë gjithë një kirurgia estetike është mirë të kryet në bi 17 vjeqë. Por ka organet kanë specifikën e tyre të rritjes. Nëse një fmi që i ka veshët lapush që thot populli, është i ndjeshëm ka shtu këtyre veshve, ta lejon kirurgia që ta bësh që në moshën 5 vjeçare, sepse veshi ka përfunduar rritjem dhe konsolidimin e ti. Hmm. Por nëse këtë fëmi paracet pretendime për hundën, është mirë të shtyet deri mbi moshën 16-17 vjeqare. Vedëm nëse kemi të bëjmë me anomalisi që janë qarja e buzës e tjerë që shokërojnë dhe me deformacionet të hundës, jemi të detyruar të ndërymë duke i sëqaruar familjarët që mund të ketë nevoj për rishikim, rindërryrje në moshën 7 18 vjeqare. Në të rastë ndërryrje që bebe, sepse ata dhe nuk është që e ndotë. Prem, po, e, po, ato janë anomali dhe ju në të kirurgia rekonstruktive. Po, mm. e, a mund të të regoni të cilët janë disa komplikacionet që mund të shfaqin gjatë një kirurgia estetike? Po, komplikacionet janë që nga fut janë salë. Që nga fut janë në salë, salë është sfit më vete. është sfit më vete, sidomos kur janë në anestezit të përgjithshme, do me në komplikacionet janë nga më të egrat, kur ndodhin, pavarësi se janë shumë të ralla, po narkoza i mban komplikacionet Prisje. e veta. Pra ndarit gjdo pacient firmos për para të po, fëtët në një operacion? është inform konsensusi që është juridikisht i domës doshëm për të firmosur qoftë me familjarët kur fëmija është në në mosh, qoft me pacientin kur është dhe kure ka ka moshën juridike. Tani, përsa i përket, komplikacioneve janë të veçanda për gjdo patologi që ndërhyjmë neve. Për shumë, në ndërhyrjen në hund, komplikacionet mund të jenë në respiracion, në deviacion e taksit të hundës, që janë komplikacione që paraciten, kresisht janë estetike dhe funksionale për respiracion, që i thuen të pacientit që mund të ndodhin që para kirurgisë ndonë se për e, masat që marim ne, apo për sa, sa i rallë është komplikacionë. Po të shofim për veshët, një ndërezi që të kryesore është infekcioni të tyre, kondriti, i cili e deformon totalisht veshin dhe e bënd të pari konstruktushëm. Tjetër deformime janë të gjokësit, sidomos kur ndërhyet me proteza e të tjera, mund të krijojnë kapsula fibroze që krijojnë probleme që shumë vështirë të rikonturosh gjoksin. Nga anë atjetër, kur shofim, kur kërkojmë dhe themra ndërhyrje para përfundimit të laktacionit me fmi e të ushqie, nuk është mirë për kirurgët të ndërhyn, vetëm në raste kur kemi të bëjmë me gjinekomastira, do me thëmë me gjishë shumë të madhë, shumë gjigantë, që themra nuk dhe, e përbalon dhe, do, dhe, dhe, me por shpirem. gjithë një duhet me nduar në rast e tila dhe për fëmijat. Ka fiksime për shëmbull, uh, po shojmë që edhe themra të reja kërkojnë të regulojnë barukon. Dëryrje njerë duhet kemi parasysh që kirurgia estetike nuk është kirurgi dopsimi. As njerë nuk dopson, vetëm regulon forma. Edhe në qëllë se do pëso vetëm për në momentin se për sërinë e ratë kile. Jo, nuk do pëso, nuk do pëso. Tani, kur flasim për një 100 qënë kile, është që e gjë 12 kile vjam, nuk është do pësim. Kirurgia e vjamit është kirurgi që regulon siluetën, po nuk është kirurgi që të ullë në peshë. Kjo është një nga konceptet e gabuara. E them këtë se shpesh nga vinë femra që kërkojnë të bëjnë barkun para përfundimit të shtanzanive. Një bark i tensionuar jo vetëm predispozohet të kryoj strie në shtanzanin pasarse, por rezikon edhe e curin e kirurgjiz e shtanzanis pasarse përshka këtë presionit që ushtron bimitër gjatë zhvillimit të fëmijës. Kështu që mjeku duhet jetë shumë kujdes në komplikacionet. Duhet sh... tja thotë pacientit e gjitha këto? Po, djetë që kirurgia e dhjamit për shumë një ndërezi që të më dhaja ka vdekje në sal nga tromboembolia dhjamore i themin no. e futja e bulzave dhjamit në gjakë. Do me thënë, gjdo kirurgji ka rezicet e veta që kanë përqindjet e tyre, por gjithë një i them të smurve, pa se janë të radha, ti e 100% këte, apo 100% ande. Cilët janë problemet aktualit të kirurgjis estetike në vëndin tonë sot? Në vëndin tonë është një kirurgji që ka dalë jash kontrolit. Ka dalë jash kontrolit. Qoftë si në ndikimin e asaj rrime që folëm në fillim të kësaj pjesë të emisionit që është një rrym botrore, komerciale që po ndikon shumë sidomos në mosha të reja në ndjekjen të reja. Në, do të thënë është transformuar në një paq problematike sa droga si kirurgji qoft edhe për mungesën e një soliditeti ligjor në aplikimin e kësaj kirurgjie në Shqipëri. Në Shqipëri paktën në di që para 6-7 muajsh kanë qenë 170 kirurg plastik të uaj që zhvillojnë aktivitetin e tyre. Po ti diskutojnë këtë të shifër, aktu. janë të licensuar, kjo është problemi, janë të licensuar, Nuk është se të gjithë zhvillojnë aktivitet, vinë marin licens edhe ndonjëri edhe mund mos vi fare, tjetëri mund vi më shpesh, njëri vjen njërë në vitet, tjere, tjere. Po problemi është që nuk ka një filter. Nuk ka një filter. Kushe e zhvillon këtë kirurgji? Duke pasur parasysh që ne aplikojmë kirurgji në një vënd të varfër, qërë janë këta persona që gjenë përfitimet ekonomike duke ardhur këtu? Së dyti, Mosval jemi transformuar në një parcele eksperimentale që po përgatisim kirurgët plastik të uaj për të hedhur në tregun e tyre me kavjet njerëzore. Do me dhe në problemet kirurgikale janë shumë të mëdha janë në Shqipëri dhe për to. Doktor, dh... disa këshilla që do të jepni të gjitha të rreqë që pretendojnë të bëjnë kirurgji estetika? Kirurgia estetike nuk është kirurgjis bukurimi, kjo është parimi bazë duhet të ndërgjëjsojt vetë kirurgu që do aplikoj për deformimin që ka ismori dhe alternativat për përmirësimin e këti deformimi. Ajo është një kirurgji në fund fare transformojt në një regullim anatomik. Regull, në një regullim anatomik. Aty ku eksiston kurizi undës mund të gjithet. Aty ku eksiston një maj e trash unde edhe mund të hollohet për të kryuar një siluet. Por shpesh për shëmbull të vjen pacienti kërkon paradoxe. Fytyrat gjatë atonat kërkoj një, kë, një hund shall të ratës zezake, e kupton. Do me dhenë shpesh e rrë ose fryrje molza, shë tjere tjere. Gjithë një duhet kemi parasysh që kirurgia estetike është një kirurgi që konturon atë të që ke në fizionomi ndryshet e prish fizionomin mm -hmm. tënde. Gzimit, të ndë. Bësh i psikik. Doktor Gzimi, të falendere shumë që pranuat ftesën tonë dhe u bët pjesë e programive tona informuese. Këna e si që shimë së bashku. Falemderit juve. Mishtë të dhe vështatës arritëm në fund të programit tonë për sot. Bashë do të akomi që do të marrë dhe tejnë të në orën 20. Dërja tërë, miru pafshimë.